Si do të reagonit nëse profesori vjen në klasë dhe sulmon një nxënës i cili mendon apo vishet ndryshe? Pikërisht për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje, një grup studiosit kanë vendosur në një klasë një vajzë të veshur si besimtare muslimane. Ndërkaq profesori që orën e parë të mësimit ka nisur ta fyej me nota raciste. Nxënësit në fillim kanë hezituar, por më pas kanë mbajtur anën e moshatares së tyre. Lei è Chiara, una ragazza di 15 anni, nostra complice. Si do të reagonit nëse profesori vjen në klasë dhe sulmon me nota raciste një shok apo shoqe të klasës, i cili nuk ka ngjyrën e trupit tuaj apo nuk mendon dhe nuk vishet si ju? Kjo është pyetja të cilës disa studiues tentuan të gjejnë përgjigje përmes një eksperimenti social në një gjimnaz në Itali. Ata futën një vajzë të mbuluar si muslimane, ndërkohë që profesori filloi që në orën e parë të mësimit që ta sulmoi me nota raciste. Fillimisht nxënësit rezistuan, por më pas i dolën në krah shoqes së klasës, duke dhënë një mësim të mirë profesorit racist. Në fund fare i tha atyre se ishin bërë pjesë e një eksperimenti social, duke dalë në përfundimin se shoqëria reagon përballë racizmit.